prej sjelljes tjetër, gjatë kryrjes së nevojës, është edhe ajo që nëse kërkohet nevoja, nëse kërkohet, najherë që me përdor me ma shumë se 3 herë, ose 3 guralec, ose 3 drunjë, ose 3 mindila, kërkohet, tek dikush, ka pos në problemë ose diçka, kërkohet ma shumë se 3 herë, atëherë letë mbetet tek. Nëse kërkohet me bo 4, atëherë letë përpichet me bo 5. Ose 6 letë i ban 7. Pro letë ta ban tek shtesen, e mos ta len qift kështu, preferuhet e gjatë pastrimit dhe argument për ton hadithi që vjen prej Buhurejres, që thot se pejgamberi sa sëm ka thonë, meni stegjmera feljutir. Kush, kur pastruhet dikush, prej nevojës, atëher e let pastruhet tek, let a ban pastrimin tek dhe hadithi kë është në Sahihun e Buhariut.